I është me fol. Po. Mentire është po rren. Ha. Tash e din zbulimin e fjalës parlament. E qiron, e qiron, e qiron, në fund ata çka jet, të shtin me kajt. Si pjesëmarrës në gjithë aktivitetet në nivelin nacional, duke filluar si student, në protesta, në demonstrata dhe deri në procesin e shpalljes së pavarësisë, si njëri prej deputetëve që ka firmos, bëhemi pjesë e NATO-s, e Bashkimit Evropian, rinia tash e perspektivën në vendin tonë. Të kemi një arsim që ne mund të krenohemi, një shëndetësi të avancuar. Ka qani kuti pika, nuk e din se çka është frika, nan sahat luft me thika, e more Kështu që ne po insistojmë zhvillim ekonomik. E zhvillimi vjen me investime. Krejt plan programi ynë është i fokusum tek investimet. Po na ikin. Ne i gëzohemi zhvillimit të Shqipërisë. Por kemi dëshirë edhe ne bashkë me ta me me pas një një hov të tillë të zhvillimit. Sa herë është e fortë LDK-ja, Kosova zhvillohet. Investitor me rrezikshmëri të lartë. Oh! Ajo vjerra e shkon asi lapa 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 lapa. E çfarë konkretisht Soni thojsh a bob në Evropë, a bob kena lujt shumë. A për gojë, kështu mirë, kur vjen vakti me votu këta folin, Po, a? me qitë gojë ka premtu ka me ta bo asfalt krejt. Tha mos të i bon shave qëtë publike, tha, hajde ha krye nevojën që tu. Ja, për të rritë nëse...